Mirëmbrëma dhe mirë se takohemi në argument. Temë boshte e debatit të sontëm është sigurisht sfidat e Maqedonisë në rrugtimin e saj drejt Evropës dhe NATO-s. Përfshi këtu politikën e saj të jashtme dhe ato të brendshme. Pra, zgjidhjen e kontestit të emrit që është një garanci për antarësimin e Maqedonisë në NATO, si dhe datën e sakt për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Por gjithsesi do të përqendrohemi në pjesën e dytë të këtij debati edhe në politikat e brendshme të vendit vizavi kapacitetit të kësaj përbërje qeveritare për të ecur proceset përpara, proceset reformatore, duke marrë parasysh edhe ftesat, apelet e bashkësisë ndërkombëtare dhe së fundmi edhe të përfaqësuesës së lartë Federica Mogherini për një bashkëpunim gjithëpërfshirës pozit-opozit në një proces inkluziv me qëllim të çuarjes së përpara të proceseve reformatore. Dhe nëse rrugtimi i Maqedonisë drejt Bashkimit Evropian kalon nëpër ohër, atëherë do të flasim gjithsesi edhe për faktorizimin politik të shqiptarëve në Maqedoni. Do të thotë që a ka nevojë apo jo kjo shumicë parlamentare tani në këto momente kur Maqedonia përpara vetes ka një agjendë diplomatike për ta çuar vendin në NATO dhe për të filluar bisedimet me Bashkimin Evropian të bëjë reformatimin apo zgjerimin e shumicës parlamentare. Sa janë serioze deklaratat e fundit, karshi edhe prononcimit të vet kryeministrit Zoran Zaev para do kohe që në fund të këti muaj do të kemi rikonstruim të qeverisë. Në këto tema, sonte në studio debatojnë analistët Ibrahim Mehmeti dhe Albert Musliu dhe opinionisti Emin Azemi. Të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Zoti Mehmeti, do të filloj me ju. Cilat janë predispozitat reale të Maqedonisë në këto momente, kur i kemi parasysh deklarimet e fundit me një eufori se antarësimi në NATO është i sigurt në korrik dhe Maqedonia do ta zgjidhë kontestin përfundimisht me emrin që ka me palën greke, dhe me njëherë pas asaj deklaratat pesimiste apo realiste, do ta thoni ju këto, të vet kreu të ekzekutivit se nëse Maqedonia nuk bëhet antare NATO-s nuk është fundi botës, por dhe sigurisht edhe deklarata e sot me Zotit Grubi se Maqedonia kësaj radhe në korrik në samitin e NATO-s do të merë vetëm ftesë për antarësim në NATO dhe jo të antarësohet, të bëhet antare fuqiplotë e NATO-s. Atëre, cilët janë predispozitat reale të Maqedonisë, do të bëhemi apo jo pjesë e NATO-s në korrik? Është vërtet vështirë të thuhet se çka është reale, sepse gjasat mund të themi se janë 50-50%. Për një fjalë mund të bëhet të zgjidhet gjithë kjo çështje dhe për një fjalë mund të prishet gjithë kjo çështje, sepse bëhet fjalë për një proces shumë senzitiv dhe kemi dy palë të cilat kanë qenë të ngulfatura, të kyçura në një proces të asaj se kush e ka natën më të fortë dhe janë përpjek me vite që ta bindin opinionin e tyre se ata e kanë të drejtën komplete dhe se pala tjetër është ajo që dëshiron të uzurpoj. Në një situatë atil është shumë e vështirë të kemi afrim aq të shpesa që të gjithë ne shpresojmë se do të ndodhë. Dhe deklarata e fundit e kryetarit të qeverisë së Maqedonisë fletë se aq sa afrohet koha për data për zgjidhjen e këtij kontesti dhe pranimin e Maqedonisë në NATO, aq më tepër, do të thonë realiteti vjen në sipërfaqe. Ajo ndoshta prej në këto muaj të kaluar kishte hapësirë për të themi optimizëm ndoshta jo rar, sepse kishte disa muaj para nesh, mirë po tani datat ngushtohen, afatet ngushtohen dhe të gjithë do duhen të ballafaqohen me një zgjidhje reale ose me një dështim të procesit i cili është rezultat i kësaj që thash i kontestit i cili është me ngarkesa shumë të mëdhaja. Greqia nuk është një palë e cila mund aq lehtë të bëjë koncesione, ne shohim se çfarë diplomaci e përdorin edhe ndaj Shqipërisë, edhe në raport me Turqinë, po edhe në raport me Unionin Evropian, ku është antare vetë ajo.
dhe është iluzion të pritet se përmaqimet të jetë shumë tolerante. Nëse tani, kur dy parti majtiste janë në pushtet, edhe në Maqedoni, edhe në Greqi, dhe duke marë parasysh se mot, në vitin e ardhshëm, do të kemi zgjedhje në Greqi, tu zgjedhje presidenciale në Maqedoni, nëse tani nuk arrihet një kompromis nga të dyja palët, atëherë kur mund të arrihet ky kompromis? Mund të themi edhe atë, se mund të mendojmë edhe për atë se këto deklarata pesimiste, ndoshta kanë për qëllim që ta bindin opinionin se pa një koncesion më të madh, pa një lëshim më të madh, nuk mund të ketë zgjidhje. Kush duhet ta bëjë atë lëshim? Më është qartë se këto Maqedonia është ajo që duhet të bëjë kushtimisht të themi lëshime, edhe pse Greqia gjithashtu duhet të bëjë lëshime, por Greqia ka shumë lehtë. Greqia nëse nuk zgjidhet problemi, nuk i mungon asgjë. A neve në mungon shumë sene. Dhe këtu është problemi, këtu është përparësia e Greqisë dhe problemi i Maqedonisë dhe sidomos e kësaj qeverie e cila ballafaqohet me sulme nga opozita dhe me një barë të madhe edhe kashi faktorit ndërkombëtar i cili e përkrama që i në këtë proces, dhe u mendoj se më në fund përsëri fjallën këj që dhe të këtë faktorit ndërkombëtar. Po, me kushtëzime, me pazarloqe, me palën greke? Me gjitha. Me të gjitha këto që i përmendëm. Se në mendoj se nuk ka dhe një, themi, skenar më optimist se kjo. Po, do e vazhdojmë këtu ku e la zoti Ibrahim Mehmeti që të gjithë këto vizita të fundi që u bën dhe ishte pak edhe habitshme që edhe Johannes Hahn edhe Mogherini erdhen dhe solën këtu raportin që s'kishte ndodhur kohë më herët. Dhe eufori i jashtëzakonisht e madhe, zoti Emin, edhe para progres raportit, edhe pas progres raportit, edhe nga faktori ndërkombëtar, po edhe nga qeveria aktuale, se jemi ka fundi dhe jemi të orientuar dhe përfundimisht në korrik do të jemi antare NATO-s. Sa këto vizitat të këtyre diplomatëve të huaj tani edhe vizita prej sot e Tuskut që ka fillu një turneu balkanik, janë një shtys për të nëzitur për para procesin, apo gjithë shkan varet nga Maqedonia, me qëfare merituam në një progres, ka që raport progres pozitiv, dhe optimizëm për zgjidhje dhe të emri dheri në korrike tjere. Raporti progresit është një, mendojon, një fail, një problem tjetër, da e ka të bëjmë me zhvillimet e brendshme të Maqedonisë, e cila, sidomos konjunktura e re politike, e cila vërtet të regoj pritshmërit e opinionit publik dhe të vetë problemet që u premtuan në zgjedhje, filluan me një farë mënyre të ecin të binë, sepse ishte një sfidë e madhe të përmbysit një regjimi cili ishte ashtu që ishte stanis më sta përshkruen shumë. Dhe në fakt kjo e soli raportin e progresit me këto nota pozitive, por kjo nuk është një garancë që Maqedonisi jep në një shtytje të madhe, për arsye se problemi, me të drejt problemi me Greqinë, edhe në këto tema dhe në këto studio që i bisedojmë, ne vazhdon të jetë temë, vazhdon të jetë problem, për arsye se është një nyje, që e përcakton zhvillimin e një shteti, përcakton orientimin e saj në integrime dhe ekonomin, sepse ne dim cilat e në përparësit e integrimeve, po unë jemi prirur të them që problemi me Greqinë është pak më kompleks se sa që paraqitet në opinionin publik. Në çkuptim është më kompleks? Më kompleks për arsye se nuk është një pyetje vetëm Greqia dhe Maqedonia, ka lojtarë dhe të tjerë, dhe mbi të gjitha në këtë hapsirë që kam bete pa strukturuar e pa përfshirë në strukturat e sigurisë kolektive, si që është Maqedonia dhe Kosova, penetrimi i ndikimit rusë është i vrejtëshëm, qoftë me media, qoftë me ekonomi dhe me format e tjera, dhe unë dhe disa njës që po mëndohemi ta zbërthejmë pak më në themel këtë. Unë jemi prirë të mendoj që në themel të kontekstit që ndranë ndikimi grek, ndikimi rusë, më fali, sepse po të ishte Maqedoni i Greqi, kjo problem dhe të zhjidhe i motin,
dhe nuk mendoj që Europa, Brukseli, e sidomos Washingtoni, mund ta toleroj një kontest të tillë më zgjidhet. Mirë po, ju e dini që në gjeopolitik efektet janë domino. Dhe më thonë, nëse e prek një vend, e shofim me Turqinë, për shemë, tani se si do më shtetë dhe bashkurat e Amerikës janë shumë të kujdeshme, që mësë të del endë prej dore Turqia në kratë në prehrin e Rusisë. Për ndaj, unë jam i priru të shof këtë problem pak më kompleks dhe presë që një angazhe më të matë diplomasi si dhe masë Amerikane. Unë e di se Amerikanë kanë shumë problemet me Sirinë, me lindin e mesme dhe me lindin e largët, si dhe mësë nazi, me Korenë, por pa një angazhe ma substancial të një diplomasie direkte, këj problem nuk zgjidhet. Më thënë, nuk mund të zgjidhet. Dhe nuk është problemi të, unë e deshta pak të korrigjoj e i mërën, nuk është problemi të Maqedonia, problemi është të Greqia. Greqia, më thënë, ka një stop shumë madhë, dhe prapa këti stopi, unë nuk kam dëshirë që delë kjo është këpër e thamë, por unë mendoj që është një fuqi pak më e madhë se vetë Athina. Zotë Mësio? Se unë pak optimizëm gjithë. Jo gjithmonë jeni optimist. Po tash ka pas një lëvizje këshu për pjetë gjithë situata, mos arrem ku kemi qanë. Jo aqë shumë herët ma parë. Një vjetë më parë kemi pas një kriz të thellë politikë. Një vjetë më parë kishim përcaktim kësaj shoqëria do shkojnë në Humner ose do të e vazhdoj këtë rrugë cilën kam bërë deri tash. Unë mendoj se është pak rënd ne tash të analizojmë si zhvillojnë negociata diplomatike duke marë pjesë të deklaratave dhe ka do reperë në gjithë këtë proces. Për shumë, për mu ka qenë shumë objektiv edhe me dha një kahje gjdo intervjist e portparolit të qeverisë greke. Ka qenë shumë e matun, me fjallë të matuna, edhe në zhvillim sendet ka shku ashtu si e ka prezentu portparoli i qeverisë greke. Sa i përket deklaratave të palve në negociata, Kociasit, Dimitrovit, Zevit, si përra si ka qenë shumë ma i përmbajtun, edhe pse edhe i ka pas disa deklaratat cilët nuk kanë qenë ekskluzive, dhe më thënë nuk kanë nënkuptu blokim të procesit, o kanë nënkuptu vazhdimësi, gjithë të e në pjese edhe strategjisë negociuse. Ta shtë të dy shoqërit, të dy qeverit, edhe në Maqedoni edhe në Greqi, kanë qenë të balafaqume me një svit që është prej filimit të përshpejtimit të gjithë këtit procesi negociuse. Ti bindin shoqërit në të dy shtetet që këj problem dhe të i kalohet. Unë besoj, realisht besoj se të dy qeverit ka gatë shmëri këj proces të përmbyllet, po normalisht, jo në politikan, e du në procesin të menagjën në atë mënyrë që mos kemë pasoja edhe dame shumë mëdhaja politike edhe kjo shifet ma shumë edhe të palja greke. Pikrish përshka këtë faktit se Greqia nuk ka shumë qka të humbe nëse këj proces nuk përmbyllet, po jo se s'ka të humbe. Mos haroni, ne tash kemi dy shtete relativisht një masijet njët antare të edhe të NATO se të Union Evropian në Balkan, e kemi edhe Bulgarinë edhe Greqinë, edhe një për argumente dhe cilët pala greke, edhe politikanët grekë cilët jonë të interesum të apërmbillën qështje, e përdorin argumentin se Greqisi duhet të marë prapa pozitën e liderit në Balkan edhe inkurajusit të proceseve të integrimeve euroatlantike, dhe kjo është një prej argumenteve cilën politika greke, qeveria greke i përdor përkundrejt opinionit grek. E dyta, të dy shoqënit ne nuk kemi në intencionim si që kemi pas para 20 vjetë më parë. Mosaroni, protestet e para në Greqi ka pas mbi 1 milion njerës. Ne kishim protesta masive në atin, po duke marë parasysh atë traditën protestuse greke, kanë qesh relativisht të zbek të ankrasim matë që ka mund të ndodhë dhe që do t'i të definitivisht një kakje shumë të ndryshme gjithë procesit negociusë. Ndë një tension shoqërinë Maqedoni nuk kemi, po edhe informatat cilët në dalin pjesë-pjesë, jonë informatat cilët jonë inkurajuse se procesit mund të gjej fundin. Qështja është komplekse, po nga një në anë, kompleksitet qështje si ka dhanë edhe qeveria kalume.
tash një prej sfidave më të mëdha. Kanë zgjidhur besimin, po. Shqipëri një prej sfidave më të mëdha të këtij procesi negociuese, edhe sipas informatave të cilat i kemi marrë, edhe ne liveruar prej kontakteve, po edhe prej mediave në të dy shtetet, është se kërkohet formulë si etniteti Maqedonas bashkohor të ketë një distinkcion prej entitetit antik Maqedonas, e mendoj se thelbi i problemit spaku i argumenteve që cilët pala greke deri para 2-3 vjetë edhe me drejt i përdorte për kundrejt të partnerve të ndërkombëtar, është se ato janë të rrezikuam si entitet, si histori, si grup etnik prej tendencave, si shtuin ato i redentiste të palës tonë. Mendoj se qeveria e re atë çështje e ka shumë të qartë, spaku edhe ndaj, edhe si pas prezentimeve tyre publike, se nuk ka ndonjë dilemë për originën e komunitetit Maqedonas bashkohor, edhe ndarjen prej atit antikuitetit, cilën ne e dëshmum te përse një dekad me radhë. Ashtu që jam pak optimist se ky proces zhvillohet ndrejtimin e duhur, e tash nuk duhet se ne të shohim zi e bardhë. Unë jam shumë optimist se procesi mund të përmbyllet edhe para samitit qershorit, edhe pse neve nuk na duhet thirrje për antarësim NATO. Po mund ndodhë që në samitin e Korikut, në fani, NATO-ja të informon shtetet antare se duhet fillon proces i ratifikimit të antarësisë të Maqedonisë, edhe është një proces i cili edhe me shpejtësin matë madhe, me u zhvillu zgjatë spaku një vjetë të gjysë. Ne mos harrojm se edhe partneria edhe aleati strategjik i Shqipërisë, shtetet e bashkuara të Amerikës, po kishte një ngecje dhe një, si të them, nga dalësim të procesit ratifikimit të antarësisë së Shqipërisë. A do të lejojë këtë gjë Greqia në samitin e NATO-s? Prandaj dusha të them se nuk do të shohim zgjedhje dhe bardhë. Kupton erga omnes dhe kërkon ndryshime kushtetuese. Domethënë erga omnes nuk kupton edhe sende tjera. Tash neve, varësisht për cili burimi na plasohet informata, ne atë marrim edhe tash të kenë ka ndryshimi kushtetues mund të jetë ose të ndrohet emri kushtetues ose të garantohet marrëveshje e cila të bëhet me Greqinë. Domethënë çdo informatë e cila na prezantohet ka mundësi të ndryshme përderisa ne nuk e marrim informatën e premte. Edhe gjithë ato të tre ato qendrimet që ju i prezentuat në fillim, se Zaevi ka thënë se nuk prishet dynjaja, Sartani ka thënë se do të fillojnë Korik, edhe se... Mund të merret ftesë për jo dhe të bëhemi antare plotë NATO-s. Po, do të thonë, ne në samit NATO-s nuk mund të bëhemi antare NATO-s. Mund të filloj procesi ratifikimi ton për NATO. Do të thonë, ne kemi kërke thirje për NATO-s të kushtzume, me përmbylljen e kontestit, ose me dhanjen e pëlqimin nga pala greke se procesi shkon drejtimin e duhur, mund filloj procesi ratifikimit, cilën Greqia mund të blokoj kurdo. Nuk e ratifikon parlamenti grek, edhe gjitha i procesi antarësimit bie në ujë. Edhe dyta nuk duhet të shofim si procesi e bardhë, edhe nëse nuk arrijet, për shembull, tanën dy ditë para samitit NATO-s, nuk do me thanë se spaku si pas vullnetit edhe qëndrimit politik cilin e kemi të dy palët, të dy qeverit, se do të tërhiqen prej negociatave edhe gjithë procesit do të filloj prej nxero. Ne e kemi pasat situatë, kemi pas 2008-ën, ku Maqedonia edhe mas sugjerimeve barterën e tonë Euroatlantikëve që në shtetëve të bashkumet Amerikës, që mos tërhiqet prej procesit negociatave, se nuk është prish dynjaja në dhjetor në Bukuresht, kryeministri atërshëm shpalli zgjedhje e treja edhe filloj me retorikën antikvizuese e cila neve në shkën një skashmëri tjetër. Mendoj se këto tone cilat përdore njën pozitive, se edhe nëse tajmingu edhe dinamika ose mungesa momentale e kreativitetit politik që gjindet zgjidhja mungon, i gjithë procesi do të vazhdoj. Edhe unë jam shumë i bindet se procesi do të vazhdoj derim përmbyllen e negociatë. Kur do përmbyllet kontesti me spalës greke dhe Maqedona se përrendë? Dhe me thonë, përmbyllet plot është procedura, jo. Në vetë faktin që ne edhe në mastakimit nohërë në u referu se është bisedu edhe për dinamikën e përmbyllet qështjeve, ajo në kupton referendum, në kupton në ratifikim të marveshtjes të pala greke, eventualisht mund në kupton ndryshim të kushtetutës i cili do të garantoj atë marveshtje. Unë mendoj se insistimi në ndryshim kushtetues është shkaku e eksperiencës cilën e kishte Greqia edhe me Shqipërinë gjatë antarësimit NATO edhe për marrëveshjen me Detin, ku mbas antarësimit të
plot të Shqipërisë NATO, gjyqi kushtetuese kontestoi marrëveshjen e detit me Greqinë dhe ajo marrëveshje u hudh poshtë. Shqipëria mbet NATO. Po Shqipëria mbet NATO. Kur vini brenda nuk ka më dalme. Tani pa me pas. Po nuk uzon fala greke. Ashtu që nuk duhet të kemi ndonjë pesimizëm edhe nuk duhet të kemi unë pajtojmë me atë, nëse me 15 qëshor nuk përmbillet procesi, unë jam shumë i sigur që shumë optimist. Jo, jo, 16 i vjen, po vazhdojnë procesi. Dhe më thonë, nuk besoj se të dy palet, në bas gjitha ti, gjitha saj arritje që kam bërë deri tash, do të tërhiqen totalisht prej procesi, se të dy palet janë vetëdijshme. Ne kemi iniciativën e Macronit për një Union Evropian relativisht asimetrik në vendosmarje, kemi mundësin që këtu depërtoj influenca ruse, edhe influenca tjera për lindjes të mesme. Në të kemi shumë rizike, cilët edhe partnerve tonë edhe të Greqisë, ne nuk mund të qimë partneret euroatlantik, partner tonë, kur të ato partnere euroatlantik do tjetë edhe Greqisë, zhantare e të dy institucioneve, nuk besoj se të lejen që procesi ndërpritet, edhe në bazë 10 vjetë filloj prej zjarës. Pa mendoj se do të vazhdoj. A mendoni se janë në qikë më nëzitë se këto prononcimet e sot me? Ju më thoni që mos mereme me deklaratat e ditës, po janë fatjetë se së është puna jonë të ambasadorit rusë në Macedoni që fillimi është NATO në cilësoj si një organizatë terroriste në krye me një njeri cili vendosë po mafiozë. Ambasadori i Rusis ka kredibilitetin matë vogël që ta deklaroj atë si ambasador një shteti e cili e okupoj Krimen. Po përse ndodhen të gjitha këto? Pa, ato janë politika pre një bote. A mund të nëzisin të pak më tepër partnerin tonë ndërkomtar dhe ato Amerikanë që të kemi? Në këtë proces ajo në ndimon si deklarat, se i vërteton gjitha to qëndrime tona dhe deklarata tona, edhe në tash që i thamë, se ka një tendencë ruse që tjetë ma prezente në gatishmën balkanik për Serbim pose po, po me apjen asaj qendrës nish, a i tenton edhe influencën e vete në bashkëpunim edhe me do qendrë atjera lindore ta rrisin Maqedonia, ashtu në Kosovë, e kështu me radhë, ashtu që këto deklarata neve në ndimbojnë. Po them, a i është ambasadori një shteti cili kupoj pjesë një shteti sovran, antartë komeve të bashkume, kupoj Krimen, definitivisht a i nuk ka drejt moralet, jape deklarata ta ti loj edhe nga anë e dytë, ne nuk flasim për një institucion virtuel, ne flasim për NATO-n, për të njëtin atë NATO i cili ka qenë mbrojtës, i lirive dhe drejtave të njëriut, e mos arrojmë për rolin e NATO-s në rrasën e Kosovët. Më thonë, të janë deklarata këshu. E jo, mende se është më të e për në si shprejhje e humjes, pranimit të humjes praktikës e sa që është, sepse ku ishte rasti i Krimes, ushtria rusi ishte prezent atje pa shenja. Kjo qëfar është? Kjo është, nësë flasim për organizatë mafioze, ajo është pikrisht, da ishte njerës me uniformat të zeza dhe nuk jepshin deklarata, kush i pysin gazetarë kush jeni ju, ushtria ku jeni, ata heshtin, edhe u pasë ushtarët e ku ishin, përse nuk kanë detë morale. Edhe ata plus asaj, ja garantojshin Ukrajinës pavarësin dhe integritetin teritorial, nëse i demonton arsenalin nuklear i cili ishte në teritorin e Ukrajinës. Dhe kjo ishte garancë ku ishte Rusia pjesëmarse e bisedimeve. Dhe ma në fond ajo e bori, e okupoj, ajo duhet të mbroj për okupimeve tjera. Kështu që nuk kësaj për kësaj mendoj se është pak jo serioze dhe nuk gjanës pak me diplomacin, po më tepër shprehje e një dështimin, do kështë thonë, diplomatik të pale se usë. Që gjemi një qa me ndoni për deklaratën e sot në ambasadorit? Unë me ndoni pa për ndryshe, lejënit. Duhet të marim këtë si pjeshtë të susë. E se unë jam edhe gazetarë dhe ndështë lejohet pak të jem ma jashtë kuptohet edhe Ibra dhe Elberti dhe këta janë në këmë të vend lirë, po duhet të them që nuk është qëndrimi ambasadorit ajo që ka thonë aji, normal se është një kvalifikim shumë mironë, që shë e tha aji, është... Pare pa dorëza. Nuk është diplomatike mas pari, po me gjithat e shprej një disponim caktum një shteti të fëshishit, i cili nuk pëjmë shef ambicit e veta, një shteti cili është dejtë e ura e Ibrit Mitrovic prezent, këto
dikush e din njërë zyrtare, dikush e zyrtare, po kryesoria Rusia është prezente, edhe me ato që tha Alberti në Nish. Kjo nuk është dekurajuese për asken për proceset, në base mund tjetë edhe stimuluese që shpejtohen proceset. Mirë po, unë e kam shkruar në disa shkrimet të mija se Perëndimi, Brukseli, ka shku me një ngadalësi në procesin e parafrimit, sidomos të tyre shteteve, si që Maqedonia, Kosova, nëse Serbia, dhe ka një, dhe thësha unë, normal, qasja e Brukseli thëshme me disa shpejtësi, aty ka edhe burokrat që vinë prej partive ndryshme, djahta ka prej, ja, tani Makroja, për shemë, ka një koncept këtë tjetër, të më thënë, ai është nuk është entuziast, atë shumë sa ishte Juncker para një kohë, të më thënë, ka edhe atje disonanca, po tu të them që Brukseli, me gjithat e, është, sikur, do të bëjnë një krasim, nështë a jo me vend, po është ashtu disa, hajnat, mafiozat, banditat, jenë gjithmonë, një hapë për para policisë, në për shtete, në për filma, i kemi pasë pako. Dhe këtu në Balkan në gjithë muë, se këta banditat e Balkanit jenë pak maheret, më për para Brukselit, me do, me në lëqe, me do. Dhe Brukseli, sikur në gjendet në një të situata, në në tjetër e kemi, përshemën, atë vlesimin, që ishte ai vlesimi për 2025, që ishte ai tajmingu, e ashtëqare, dhe më thonë, Brukseli kur dënë, të zonë, e rangonë, Serbia, Serbia ka institucione dhe të konsolidume dhe këtë, po është e Serbi që i ka shkaktu gjitha këto luftra. Është e Serbi që ende në tokën Serbe ka persona, trupat pa gjetun, të pa identifikum të Kosovës. Duat tëmë që Bruxelles ndështëta do duhet jetë më këmgullës. E se të mësë Washingtoni, Washingtoni ka problemet veta në edin, por një halë dvogël, të ashtu qujtër që qëhet Maqedoni, unë me ndoj se ata mund të azgjidhin pak ma shpet dhe ma me elegancë, mësë me ilanë qinjet, tëpse gjithmonë kur neve në kanë lanë vetëm, është dëshmonë prej Kosovës e deri tani, kemi pas probleme. Unë nuk jam idhëtari asaj diplomacisë së Shkopi, dhe më thanë, vazhdimishtë Karota Shkopi, por përshtypja ime është që kjo deviza për stabilitet dhe demokraci nga një herë është këtë shkuptu në mendësinë tonë publike, se vërtet është me rëndësi shumë edhe stabiliteti, sepse ajo që u tha në Maqedoninë, po mos ndodhë ke këndëshim politik që ishte, me edhim ishte një garnitur politike cila komplet ishte jashta frimës integrime dhe euroatlantike dhe tash pozitivja është këtu se kam dëshuaj. Me po në frigohëm, prapë për thëmë jam pak skeptik se për shumë në Greqi ne do të ketë zhjerë në vitin arshëm dhe gjithmonë këto probleme përdorën për konsum të mbrenshëm. Edhe Ciprasin nuk do tjetë aqë zemër gjërë dhe aqë bujarë në deklarimet e ty për edhe pse ka të regu shenje, ka të regu e në takime me sidomos shefi diplomacisë dhe këta ndërmjësusë. Pati disa opinione për pazare, le temi mes palës, mes Greqisë dhe Gjermanisë, sidomos këtë drejtim në kuptimin e asaj se Greqia duhet të lëshoj pe dhe të bëjë një kompromis, një hap për para në drejtimin e asaj që Gjermania do të i heqë për një 6 muaj masat antikrisin dhe i palës greke. Ndoshta këto janë mjetët diplomatike me cilë duhet të ndimohet këj proces. Po, sigurisht. Nëse tani nuk kanë ndonjë haprim ose ndonjë vendim, marveshje, harmonizimi qëndrimeve për të përmbyllë këj proces, a me ndoni ju se do të ketë ndo një shansë pak më të mirë se sa kjo tani? Shansa, unë e shof shansë se ga dishmeri ka të elitat politike, edhe në Shkupë dhe në Athinë, por në prapë po thëmë, prapë po insistoj, është absurde, merit,
është një shtet, është një shtet që jeton me ndihmat e Bashkimit Evropian, sidomos me paratë e Gjermanisë. Dhe në anën tjetër është ai Bashkim Evropian që e lejon një ndikim aq të madh në Greqi, unë po e them këtë, ja po e marr rrezikun që do të keq kuptohem ndoshta, po jam shumë i sigurt se Greqia është në ndikim të Rusisë për të mos e zgjidhur problemin. Dhe unë tani këtu nuk e kuptoj. Pra, është një Greqi e cila komplet aparatin shtetënor dhe gjithat atë zhvillim është e varur nga perëndimi, në anën tjetër një problem me Maqedoninë këta nuk mund ta zgjidhin. Dhe është një dilemë për mua ende e madhe. Unë nuk kam ende sqarim se pse e lan këtë problem këtë vjerën kështu. Po sigurisht kjo periudha deri tani në samitin e NATO-s do të sqarohet dhe do të dihet. Po edhe kjo nuk është ndonjë shkop magjik që nxjerr problemin. Po nesër ka një raund të ri të takimit me Skocias dhe Dimitrov në Graz të Austrisë. Një prej eksponentëve të Putinit në Selanik, në Greqi, cili është një prej pronarëve të mëdhej të medjave, edhe një pjesë të portit Selanikut, relacionet e shtetit grek me ta janë keqësua dhe besoj se shpejta edhe duhet edhe të largohet për Greqi edhe të ndrohet edhe struktura pronësore e një pjesët të portit, dhe nga në dytë transhen e fundit Greqisi u votu edhe nga Bundestagu. Mëndu se ka tre javë që kjo ka ndodhë. Ashtu që këto karotat nuk përdoren vetëm për shtetet jo antare të NATO, se gjithë se si përdoren edhe për shtetet antare dhe ka pas një histori. Nuk është të qudi që ka kontestën. Edhe prej asaj ishë Jugoslavis dy shtetet cilët ishin mas zhvillume, akoma nuk e kam përmbyllë një kontest teritorial. A është, për me Slovenisë dhe Greqisë, është kontest teritorial. Kroacisë dhe Slovenisë. Kroacisë dhe Slovenisë. Në me thonë, unë mendoj se kjo geostrategia kësaj rade në ndimon gjithë. Ne përshemo kemë pas 2008-ën ku prezidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka insistu për Maqedoninë. Pa jëmë votë se gabime edhe të mbrendshme të pala të Maqedonisë, të cilët i ka ndonë material palës greke, cilë është diplomaci edhe ma me eksperiencë, edhe ma me influencë. Greqinë gjithë bota përëndimore njefë si qendrën ose burimin e demokrasisë, nuk është një oponent aqë i kolajshëm. Po e mire gjithë kësaj punë është se kësaj radhe, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ma prezente spaku në pjesën e antarësimit NATO-s. Ne kishim një aktivitet pak ma të shprehun edhe diplomacisë amerikane 2-3 vitet e fundit në Balkan, i cili për një dekatë me rath ishte i lanë në anësh, edhe dhe me thonë ishte prezent minimum në ato prioritetet e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ashtu që mendoj se gjithë të rethana në shkojmë për dore, nuk mendoj se mund të ketë ndojnë situate, ndojnë rethanë e cilë do të ishte edhe ma inkurajuse se kjo që në ndodhë tash. Jo vetëm deklarate ambasadorit rusë, ne kishim deklarate e zavens ministrës të buvet jashtë me rusën në Bosnje. Në më tonë, gjithë ato zërat cilë thushin se ka një tendencë të prezencës edhe të influencës rusë në matë madhe në Balkan, u vërtetun me disa levizje si pas me edhe të pamatuna të diplomacisë rusë, e cila shëmull mundet në Serbi është ma prezente edhe me logistikë, edhe me ndima, po ma që një nuk, jo se ka në një investim të matë material ose të resurse, ma shumë është prezente me deklarata, ashtu që më bëndë besoj se ma shumë është oportuniste dhe e përdor momentin se sa që realisht beson me këtë strukturë etnike cilë është Maqedoni, se e vetme mund të këtë në indikim ma fat gjatë në integrimet euroatlantike të veçanërisht ato NATO-s të Maqedonisë. Nëse thuhet që Europa mund tjetë e fort vetëm nëse kemi një integrim të Balkanit në përgjithsia të ere, a mendoni që deri 2025 në të paktën Balkanin në tërsi do të integrohet në Bashkimin Evropian? Ose cili prej vendeve të Balkanit është i pari që do të hyjë në atë proces? A e shini diku Maqedonin në këtë përbërje? Tanim është politik zyrtare e Unionit Evropian, se viti 2025 është viti cak për integrimin e gjithë Balkanit përëndimor.
me përjashtim të Turqisë. Turqia nuk hyn në këtë skem, edhe pse ata nuk e thuan as qartë, po është e qartë se ose bile edhe e thuan me në rastet të caktuara se do të thënë bën dallim ndërmjet shteteve të Ballkanit Perëndimor dhe Turqisë. Kjo është e para dhe në këtë pakot deri në vitin 2025 supozohet se pritet të gjitha këto shtete të bëhen pjesë Unionit Evropian. Mirë po, realisht kjo nuk besoj se do të ndodhë, nëse më pyetni mua. Tu kuptohet se Serbia tani për tani konsiderohet si një lider në këtë tabel, kushtimisht të thamë, mirë po, nuk jam shumë i bindur se kjo ashtu edhe do të vazhdoj të jetë, sepse edhe Maqedonia ishte shumë viti ishte numër një, tani mbeti në fund. Nëse shohim raportet e fundit të progresit, dhe jetën raportet si përmbajtje, po mënyra, ose më mirë të themi toni raporteve, u mendoj se tani Shqipëria mund të jetë në krye të kësaj kolone, për arsye se... Me çfarë meriton Shqipëria që të jetë në krye? Me procesin e vetingu që ka... Vetingu gjithsesi është ndoshta faktori kryesor, mirë po nuk është vetëm se sa këto shtete kanë mbërritur, sepse edhe Maqedonia, realisht nëse e kemi parasysh se deri vitin e kaluar ishte një qeveri e cila punonte në kundërshtim me atë që duheshte të që pritej nga ajo të punojë në drejtim të integrimit dhe për një vit nuk ndodhi ndonjë ndryshim 180 gradësh në kuptimin e përmbushjes së standardeve dhe të plotësimit të kushteve, por më tepër është çështja e shprehjes së vullnetit. Sa një qeveri është e sinqert në atë që e deklaron lidhur me integrimin. Dhe qeveria Maqedonisë, po tani kur flasim për Shqipërinë, mendoj se më tepër regjistrohet se sa qeveria është serioze në atë që dëshiron të arrijë. Dhe mendoj se tani për tani qeveria e Shqipërisë, e cila ishte shumë më mbas në proces, Serbia me vite, edhe kur nuk ka qenë kandidat serioz, ka pas kabinet me dhjetra njerëz të cilët kanë qenë paguar nga qeveria të punojnë për integrimin e Serbisë në Unionin Evropian. Në kohën kur edhe nuk kanë pritë që kjo të ndodha shpejt. Do thonë kanë investuar me vite ligjet në Serbi, shumë ligje janë kompatibil me Unionin Evropian, ende pa e marrë ftesën ndoshta. Do thonë kanë punuar edhe tim si kanë punuar gjithmonë. Do thonë Serbia është shtet i cili është serioz në këtë kuptim, për dallim nga shumë shtete tjera të cilat kanë ndoshta një rekord shumë të pastër politik, mirë po nuk janë serios në qasin ndaj zgjidhjes së problemeve ndaj përmbushjes së kushteve të cilat duhet të përmbushen. Mirë po Shqipëria me vullnetin që e tregoj dhe tonin e këtij progresi unë e shoh si tani si ndoshta mund të jetë lider. Aq më tepër që Serbia sado që të shkojë përpara, do vi momenti ku do të përfaqëhet në çështjen kryesore, është Kosova. Dhe është e qartë tani se pas zgjidhjen e problemit me Kosovën, Serbia nuk mund të shkojë në Unionin Evropian. Dhe këtu ndoshta përpastia përsëri është në anën i kthe Shqipërisë, po edhe Mali të Zi. Sepse Mali i Zi nuk përmend tash shumë sepse është në tani është antar i NATO-s dhe është shtet i vogël, mirë po Mali i Zi është gjithashtu shumë afër. Edhe pse nuk diskutohet sepse nuk ka shumë probleme ndoshta sepse që kanë këto shtete të tjera. Ndërsa Maqedonia me këtë qeveri që tani... Ka një demarkacion me Kosovën, me Kosovën, nuk është që është që nuk është. Nuk është që është, sepse edhe Kosova... Ska që për palën në Malazjes. Edhe Kosova ka interes të gjithë. A Maqedonia tani me këtë qeveri me ndoj se ka arritë sukses jashtëzakonshëm. Nëse ka pas, dhe me thanë, vlerësime pozitive dhe tani kishte negativit drevitin e kalu, e tani mori për një herësh vlerësime pozitive, dhe rekomandim për fillimin e bisedave, kjo është një sukses i jashtëzakonisht i madh. Por pa datë të saktë. Që pa data, asnjëri s'ka marrë datë. Mirë, po problemi është se flasim për Shqipërinë dhe Shqipëria s'ka marrë datën. Ajo është çështje teknike. Data varet nga Këshilli Evropian. Ata duhet të vendosin dhe këtu përsëri vjen çështja e emrit. Mirë, po nëse kemi parasysh këtë ton pozitiv në zhvillimin e bisedimeve, mund të ndodhë që edhe Greqia të lëshoj pe, me atë që ku të vi puna për antarësim, atëherë thonë ndalë, deri aty. Dhe me thonë, mund të bëhet përmbyllje e kushteve, dhe pas të që është e emri të jetë vetëm si një finale. Si ku që ishte me NATO, se mos harrojmë vitin 2008,
Në deklaratën e samitit të NATO shkunde se ftesa është e hapur në momentin që zgjidhet kontesti Maqedonia Ballkanare, më thonë nuk ka kushte më për NATO. Dhe kjo vlen, edhe tani vlen. Edhe tani vlen. Po. Ndërsa për Unionin për Bashkimin Evropian, Maqedonia bëri një regres dhe tani. Sa këto ligje tani që janë cilësohen si ligje reformatore janë një dëshmi apo garantues se jemi shtet i cili e meriton për të marrë datë dhe për të antarësuar në NATO, në Bashkimin Evropian. Kemi shumë sinqert. Integrimin në Bashkimin Evropian është proces politik. Nuk është thjesht proces teknik ku mund të marrësh ti me poena. Këto që e biseduam edhe kjo tonet pak më pesimiste të minit janë në fakt realitet. Edhe Unioni Evropian ka qartë se nëse insiston në këto standarde me kantar prej artari, atëherë do të ketë probleme, sepse pala tjetër në këtë rast konkurenca të themi ashtu Rusia tani fillon veç të kaplojë këtë teren dhe mendoj se Bashkimi Evropian ka qartë se duhet të shpejtoj pak dhe të mos e tërheq penin atë shumë. Kështu që unë pres që kjo ndoshta do të ndodhë jo aq proces jo shumë i thjeshtë, por mund të jetë proces ndoshta vendim politik i Bashkimit Evropian dhe një ditë thonë, okej, botë sa botë, shofim që i punoni mirë dhe do t'ju pranojmë. Kjo, me gjithë të nuk të ndodha që herët, mirë po vitit 2025 mund t'jetë edhe ma herët për dhe një shtetë, a mund të ndodhë që gjithë të shtetë jenë në paku. Dhe kjo është një mundësi me atë që vjenë pyetje Kosova, sepse Kosova nuk e ka pranuar disa shtetit të Bashkimit Evropian dhe kjo është problemi kryesor. Nëse Kosova në lënë anësh, atëherë duhet me Serbinë të kenë një kusht, që Serbia mos mund të blokojë Kosovën. Dhe kjo është pikpyetje sa mund të ndodhë, sepse nëse Greqia e blokon Maqedoninë, edhe ndoshta edhe Shqipërinë, atëherë mund Serbia të blokojë Kosovën. Dhe kjo nuk është interes të Unionit Evropian, sepse kanë qiftë gjithë jenë bashkë. Me atë që Bosnia ndoshta përsëri do të mbetet çështje e hapur. Kështu që për Ballkanin, për fat të keq, ne dhe këtu jemi prapësisht të gjenerat paka shumë afer, dhe gjithje ta në kalen e këto probleme, po për fatë kesh, mendoj se këto dhe vazhden edhe në të ardhmen, sepse kjo gjelëzia ndërfqinësore, zilia, se ki kjetëri më zbohet më imisë unë, edhe këto që Greqia, ka zërën e Greqia që Greqia duhet të bëhet lider, janë është lajmë shumë mirë, mirë po nuk mendoj se ka pikuri politike në Greqia që ta marë atë flamurin e faktori stabilizus në Balkan. Edhe më të kje Greqia me të shtetë balkanik, pa ma përësy se vlenë si djepi demokracisë përëndimore. Dhe kjo është vetëm më të pas një legjenë, se sa që është një realitet nëse shofin se që ka ndodhë tani me Greqinë. Po me gjithë të shpresoj se politika Gjermane, si të mos, është shumë e vendosën, është më duket mu, nuk e lidhe pajtonë edhe kolegët e mi, është e vendosën që mos e lëjë Balkanin të jetë pre e proceseve, sepse proceset mund t'im pa fund. Dhe me thonë du të ketë një korniz, ku thuet, dherin këtë vit, me këto kushte, duhet të përmbyllë kjo qështje, për ndryshe, du të kemi haos të ri. Dhe unë shpesoj se kjo nuk të ndohë. Dhe shpesojmë, se t'jarë vërtë keni, diçka shtonin këtë rritin. Po, mendoj se ka shenja se edhe ato incentivat Greqisë i jepen, kishtë në paralemrin, si Greqia për fundim të këtit viti do t'i hek edhe ato masat e ashpër të cilët ishin t'imponuve përshka këtë krizës ekonomike. Tjetër, qështje Bosnës është si pas meje, është qështje cilën varet edhe prej demokratizimit Sërbis. Bosna kishte një levizje pozitive në atë moment kur Kroacia u demokratizu në atë mas sa që filloj të lejoj Bosnën zhvillohet si entiteti pavarë. Unë mendoj se ardhëmërim ma kontestu se si gjithë ka Bosnja përshka këtë strukturës dvete, përshka këtë regullimit juridiko-kushtetus, që është e Kosovës është një kontest, ne ta shushovin që ka bënë Spania, lidur me takimin Sofje, ma to i bëjmë përshka këtë problemeve të mërençme. Mendoj se momentin kërë do të regulohen, a Serbia nuk mund të anashkaloj
kompromisin lidhur me çështjen e Kosovës, se do të bllokojnë gjithë proceset, edhe ajo mund edhe vetë hynë në ato proceset, si dhe Maqedonia i kishte paraprakisë, se shofim edhe ashtu sinjale në Serbi të hyrjes një regjim totalitar, po mendoj se ajo do të ketë influencë automatike, pozitive edhe të këto 5 shtetet antare të Unionit dhe Evropian në relacion edhe me Kosovën, edhe gjithsesi Serbia nuk mund të paramendon në antarësimin në Unionin Evropian, jo vetëm për rregullimin e relacionit me Kosovën, po edhe pa, si them, ekskluzivizimin e vetvetes prej procesit vendosmarrjes me Kosovën. Ashtu që mendoj se gjithë këto rrethana na shkojnë për dorë dhe më japin drejt të bëjmë pak, që shto optimist si jam, po mendoj se edhe vetë atmosfera në shoqëri ka filluar të ndryshoj. Durimi është në minimum në Maqedoninë, si shoqëri kemi kalu fazat këqija, po mendoj se proceset për këtë janë vetëdijshëm edhe partnerët tonë euroatlantik, se edhe durimi edhe të qytetarët, edhe kapaciteti, edhe i qeverisë për të mbajtë sendet në kontroll, është i kufizum, nuk mund tjeta i pa kufizum, ku qytetarët tash do të tregoj një durim dhe të vjeqar për daljen për kësaj situatë të cilin, po. Zëtë jemi? Po kemi problemet hapër endë në Balkan, pra si që kolegët po thonë, ja po lidhe me Bosnën, tash dhe po më kujtojtë dhejtoni. Dhe shala së më citojnë me gavimisht këta përtalet, pa unë më ndoj se me gjithate, Balkani ka nevoj për një dejton dy. Sepse ata nuk mundën parciale, si shta dhe Ibra, po dhe edhe Amberti, dhe më thënë mirë parciale të zhidhën problemet, sepse ka ardhë koha të një që të gjitha këto shtete, duke fillu e se startja 2025, nuk mbyllët 2025 problemi, të fillon startja, mi për deri atër prapo është në disa vite, nuk është pak. Dhejnë 2025 në 70, nuk e në pak. Pra ndekë të duhet të ndërhyjët pak ma shpejt, sepse në shikim parë, këto jenë probleme gati identike, por jenë me specifikat saktume. Për shumë, problemet e Bosnës jenë komplet problemet një natyre tjetër, po që lidhen me Serbinë. Problemi e Kosovës është problem i natyres tjetër, po prapë që lidhen me Serbinë. Edhe prapë e keni Greqi që lidhet me dy shtetet, me Shqipninë edhe me Maqedoninë, dhe këta nuk mundën, këta liderthat, liderqiqat balkanik vetë më marrë vesh, unë nuk kam iluzione se këta dhëtë ullim, po dhëtë duhej pa tjetër që të bëhat një loj samiti apo të dishka që këto probleme njëherë për gjithmonë të te kalohen, se mës të harrojnë. Të mbyllën pa u zidhur, të mbyllën, apo të te kalohen? Të pe kompromise, normal, po dhe, se ka zidhur, nuk është që, se mës të harrojmë 2004 në Ibra, kur u pranu në ato shtetet shumë që u pranu në Romania. 2007. Adhe të u bo kompromise? E, kompromise ma, jë desha të them se atëherë nuk e në përdorë këj vokale bulear, heq, atëherë ato e lëmë kanë qenë, ma lëmë se këto shtetet që komplet për Serbinë, është e vërtet që ka avancim institucionale, Shqipnia, me vitingun. Po tashti, nështë edhe kriterit e në fotësu pak ma tepër dhe, mirë po, a i përshpejtimi atëherëme që ndodhe, dihet pëse, ishte karakteri geopolitik, më thamë, ajo friga për i rushit, që është ajo Rusia, që ja dhe këtu, së po mujmë pa e përme. Po edhe tani, rëmë puje për vendi një që sa më shpejt duhet. Pikresht, unë me ndoj se këtu duhet një diplomacie kombinu me Shëba, Bruxell, që dhe të i kalohet këtë problemi i Balkanit, sepse problemet është e historik, edhe geopolitik, edhe ndërkufitar, edhe etnik, besa Bosnia, kërë pasysh është një kuti që do të mbyllët, këndyshës nuk e dënë. Mirë, atërë kalohen pak të politika e brendshme. Në Maqedoni. Në Maqedoni. Raporti ishte kryesisht pozitiv, por kjo nënkupton edhe shumë dilema, nënkupton edhe shumë punë që duhet t'i bënë Maqedonia, ka kapacitet kjo qeveri, kjo shumicë parlamentare tani që t'i eci proceset për para. Ku e kemi këtu bashkëpunimin pozit-opozit? Ka pazarloqe apo është bashkëpunimi sinqert në kuptimin e asaj që punohet për të mirën e interesave të shtetit dhe duke janë ashkaluar interesat partijake?
kemi ligj që rregullon vetdijen, vetdijen e politikanëve tanë që primare janë qytetarët dhe pastaj interesat partijake. Para si gjithash, kjo është një vlerësim politik i Brukselit dhe tani varet me çfarë sy lexohet, se është shumë gabim, unë e po shoh apo lexoj dhe tani ju është dhënë ekskluzivitet apo drejt vetëm politikanëve ta lexojnë atë raport dhe ekspertat e opinionit publik e gazetarët dhe me knas. Apo ndryshe unë kam shumë vërejtje dhe kam shumë çka të them në atë raport, për arsye se janë detektuar vetëm ato kryesorët që ka qenë dashtë të detektohen, faktikisht se Maqedonia ka bërë një kësim, me gjithatë një ndryshim të politikës, të drejtimit shtetit, pa cilën nuk mund të nisen në format, nuk mund është me atë mentalit, me atë mensi. Mi po nërën tjetër është si përfaqësorë, më thonë, ka vrejtja i me kryesore, është aty pak dhe të ndalëm, të sistemi vrejtsis. Më thonë, me të drejt adresohen problemet se ajë sistem është i korruptuar, i paraformuar dhe është në ndikimin e, ka qenë ndikimin e politikës. A është akoma në ndikimin e politikës? Ende nuk ka shenja se aty po ndonë dhe reformë. Fatkesisht ka do levizjet kombinumet që dheqme që në këshilat, në këto në trupat apo regulativ që janë për të reformuar që i ka formu vetë për i ministri, ke eksponente të ishë për shtetit. Unë nuk e kuptoj këto dy standarde. Unë një mundu me kuptu, ndoshta është aja që këta duan atë bashkim, atë me kuptimin komtarë, pajtimin komtarë, që është këtë në regullë, mi por nuk mundesh me të kuadrat vjetat bësh reforma. Kjo është e para e dyta që mu... Kuadrat vjetra, po akoma janë në krye të institucioneve të drejtësisë, dhe Zoti Zaev tha që në këto trupa, në kuadër të ati komisioni që u formua për reforma në drejtësi, i përfaqëson institucionet, po institucionet tani u hiqen nga ato njerës që në të ardhme ndonë ndryshohen. Po të presim që ndonë ndryshohen, po në praktikë ka ndodhë dhe shka e tjetër, edhe se fatëmarsisht, unë e kom thonë atë dikune për kukarë, kom shku dikun, se në Maqedoni kemi edhe dy sisteme drejtësisë, është një paralelizëm, është gjykatat dhe prokuroria, kjo që e kemi, dhe është prokuroria speciale. Thënë, dy standarde, për shemë në rast i fundit i Sopotit, po mështë ishte kjo, prokuroria speciale, ata njës do të kalbëshin ende, do të vunin ende, fatëmarsisht ishte kjo. Dhe, unë shpesh me ndoj si thjesht si gazetarë, thënë, pse kemi nevoj, ne të kemi prokuroria speciale. Prokuroria speciale ishte në kohën e Gruevskit. Tani është Zaevi dhe shkrenja atë prokurori speciale futën, integrojën në prokurorin themelore, publike dhe ngritë standardet. Sepse, me vetë faktin e atributit speciale, dhe më thonë ti ende i e në gjendje jashtë zakonshme. A Maqedonia nuk në gjendje jashtë zakonshme. Pra ne po thëmë ka shumë dubioza që unë edhe nuk jam ekspert i Laminës që të flasë edhe me gjumë ma ashtu, por kjo përshtypja ime është, dhe më thonë, ende ka improvizime dhe produkti final është që ende proceset më ndu me ke monster, me ke atë tjetën, atë tjetën, alfa, që ne i përmeni me të drejtë, edhe janë, pa unë që më ndu këto proceset më ndu me, ne nuk mund të flasim për sistem të drejtë të reformuar të drejtësisë. Zoti Albert, sistem i drejtë në drejtësi, kur dy protagonist kryesor që çdo ditë i shohim në gjykata janë Zaev dhe Gruevski. Që fënjera i sistem nuk është i reformuar. E nuk është e rasti që në gjithë Balkanin intervencët ma karakteristike, ma të pashme dhe prepartnerëve të Euroatlantik janë gjithësorë. Shqipënia kemi vetingun, Kosovë kemi gjykatën speciale, Maqedonia kemi prokurorin speciale, në Rumunie kemi pasat. Serbia bënë një tentativë të formojnë një organ të mbrenë që majnë nuk dojnë suksesja. Në Kroacia kështë të preashtim, vetë... Po, me Uskokun, pa mos arrejmë se kishtë një influent shumë të madhe Gjermanis në atë procedurë dhe ajë sistem funksionon. Maqedoni nuk kemi në gjithësar të reformu. Edhe përkërëria speciale duhet ngele për deri sa
nuk bëjë reforma të thellë edhe në prokurori, edhe në gjyqësor. Edhe sa kohë nevojitet për të bërë ato reforma? Ato reforma, ne e pamë se disa ligje... Sepse është kjo dilema, derisa jam protagonist, që këtë është ka idejet ndryshme, unë jam... Tash, Maqedonia, për derisa nuk ka ballafaqim me kriminalëve, me drejtësinë, ju nuk keni gjyqësor të reformuar. Ne shohim se ish kryeministri shkon çdo ditë në gjykatë. Po, nuk ishte i vetmi ish kryeministri i cili e menaxhon të gjithë procesin. Maqedonia ka nevojë për një ballafaqim me drejtësinë të gjithë atyre cilët e majtën sistemin PENG për cilën në dha komentin edhe Komisioni Evropian. Po, është një proces. Po, të kishin qenë, zoti Albert, këto njerëz të rëndom, qytetarë të rëndom, që të kishin bo gjitha këto padrejtësi, për të cilën akuzohen ish politikanët, do të ishin dënuar deri më tani. Ja, ti kanë proceset mëntume për ta. Qytetarë të rëndom, së dhe këshin bëhat. Ja mënton, pa e bëhë. Se mund të vjedhin në ato për maset, këtë që përdorin institucionet, qytetarë të rëndom. Qytetarë të rëndom që kanë vjedhë dhe qepa, kanë shku në burg. Ajo është fakt. E dyta, ju thatë, Sopoti u zbërthi për prokurore speciale. Ne s'kemi akoma iniciativ e cila neve do të në frynte edhe shpirtin, qofim ato cilat e kanë instruktu, e kanë montu. Do më thonë, proces dhe shkoj derin fund. Do më thonë, Maqedonia, për derisa ka impunity, do më thonë, pande shkoj shmëri, gjithë reformat janë mbajnë peng. Unë jam për atyre cilët sugjeroj edhe rekomandoj që Maqedonia ta kaloj procesin cilën e kalon Shqipëria. Se ne nuk kemi ndryshim në gjykat. Ne akoma kemi gjykat të partizume edhe të politizume. Dalimi është se te qeveria e kalume atë të bëshin nën presion, tash disa për e tyre, cilat i thirin dhe lullet dili, atë punë e bëjnë me dëshirë vete, vetëm që tu afrojnë pushtetarve. Se ki sistem ka kapacitet ka, se prokuroria speciale është dëshmi, se ka kapacitet, po duhet sistemi të vendohet në bazat shëndosha, të panvarsohet edhe të kërkojt përgjësi për e tyre. Në më thonë, ka kapacitet këtu, edhe më dojë se ato reforma tek do të vinë. Unë nuk besoj se Maqedonia është rekë plosisht për sistemit edhe modelit vendingut, ose të kontrolit, profesionalizmit, edhe të afërsis të disa pjesmarzve të gjysësorit me krimin e organizum, po edhe me atë krimin shtetënor. Mendoj sa i proces nuk është imbarum. Iniciativ ka, se kishin tre ligje cilë të votun edhe me një shumit së të dyfish, dy të tretat. Edhe për mu nuk është penges vetëm që është kryetari gjyqit suprem në atë këshill, po për mu është problem më i madh se ish ministri i drejtësis, tash është një prej negociatorve për reformat në drejtësi, a i cili e bëni lëmsh gjyqësorin Manevski, a i është tash, pa ishtë përfaqësu si VBRO dhe Pomënes, ma qëni nuk do të kemi reforma thelpsore për të rrisa edhe VBRO dhe Pomënea nuk reformohet, se ne kemi tash një opozit e cila gjdo dit sulmon korupcionin, partizimin, mosifikastetin, e ndërko nuk distancohet prej elementeve cilët ne mën të asaj, edhe prej gjirit të asaj, i kam bët njëta të të punë. Po, them, Maqedonia mundet tash si problemi i parë, është çështja e kontestit me Greqinë, se ajo ka influencë edhe në zhvillimin ekonomik, edhe në investimet, kështu me radhë, mundet qeveria perëndia është koncentru ma shumë në atë drejtim, po reforma nuk do të mund të nashkalojnë reforma thelpsore, cilët do t'i mundësojnë gjdo qytetari të besojnë gjithësorë. Tash, unë mendoj se edhe besueshmëria të PSP-ja është ma e madhja prej 90-ës, të cilën qytetarët e kam pas të një organ jurisprudencës ose gjithësorit. Në më thonë, ka mundësi që organet tila të formohen, po ato duhet të kalon një procedur transparente, procedur të besueshme për qytetarët, edhe gjitha to, edhe si ne si qytetarë, cilët kanë dilema, a do të ketë në i marveshtje politike që disa prej eksponentve kryesor që vërisë kalume të hikin përgjësis si rezultati marveshtjes politike, do të ndërpritën në momentin kur ato do të malafaqohen seriosisht me gjysorin. Se nuk janë këto rastet cilat ne indigjem rastet më të randa. Ne kemi pas raste vrasjesh, raste kriminaliteti maksimal, ne kemi pas gazetarët vrat, qytetarët vrat. Gjithë janë këto pjesë një skenari ku dikush duhet të mbaj përgjësin. Ta është, a është ka ku edhe apritet që rastet më të randa dalin në periudën kur do të përmbyllë zgjedhjet prezidenciale, se ne kemi pas një eksperiencë me
me Ivanovin ku në valën e investigimeve për prokurori speciale shpalli një amnesti. Mundet edhe ajo shkaku, po në maqionim nuk do të ketë ngritjet besueshmërisë të sistemi gjyqësor derisa ato cilët ne vetë kemi dëgjuar vesh tona se kanë bërë krim nuk mbajnë përgjegjësi. Kur ato do të mbajnë përgjegjësi, mendoj se shumë më lehtë edhe procesi edhe i vettingut edhe i reformave do të shkojnë. Zotë Mehmeti, ju çfarë mendoni, do kemi drejtësi jo selektive apo a garantojnë këto reforma në drejtësi që po ndodhin një drejtësi jo selektive, që se cili që gabon para ligjit, qoftë politikan ose qytetari në ndonjë, duhet të përgjigjet? Unë nuk e di pasi këto që e thamë korrekt, mendoj se pajtohem me vlerësimet, sidomos sa i përket rolit të prokurorisë speciale, e cila ndoshta jo të shkrihet, po të bëhet si model faktikisht për ashtu si duhet të punojë maqinia, ose ndoshta edhe më mirë të merre shembulli i Shqipërisë i vettingut, i cili edhe ia solli Shqipërisë sipas me pozicionin e liderit në këtë lokomotivën ballkanike për në Europë. Po, mendoj, nuk është fjala vetëm për gjithësorin, po nëse e shofim këtë proces në dritën asaj që ndodhe 10 vitet e kalume, mendoj se shumë me rëndësi është të shofim ndryshimin që ndodhe dhe si ky ndryshim tani implementohet. Kemi tani një qeveri të re dhe ne nuk mund të presim se gjithçka do të ndryshojë brenda natës. Edhe gjykatësit edhe këto mund të ndryshojmë, po në maqinë nuk ekziston një atmosferë aty. Nuk ekziston një konstelacion forcash i cili mund ta bëjë këtë punë, siç ndodhi në Shqipëri. Për arsye se VMR-ja edhe Alberti e shpjegoi shumë sakt, është parti e cila nuk ballafaqohet me vetveten, po sillet sikur më qenë pse është lideri i ri, sillet si më qenë parti e re. Thuaj se ata janë paraqit para një viti, edhe s'kanë kurrë fat gjunahi, edhe thonë se shteti është kriminalizuar, kjo është klan banditësh, kujtë me fjalët më pabesueshme. Unë si më përshkruaj qeverinë e kaluar. Si më përshkruajtën kujtë diçka si më qenë ta nga një shtet tjetër. Dhe kjo flet se ata nuk janë të vetëdijshëm për atë që e kanë bërë. Partia e tyre nuk janë të vetëdijshëm për përgjegjësinë që ata e kanë. Ai lideri i ri nuk mund të thotë unë jam lideri i ri dhe kjo që ka bërë partia ime, lideri i vjetër është puna e tij. Nuk është ashtu. Lideri i vjetër ballafaqohet me drejtësinë, a lideri i ri do të ballafaqohet me të kaluamen e pasojat politike. Me pasojat politike të partisë së vet. Dhe ata duhet një ta bëjnë këtë punë. Do të thonë që të kemi ne ndryshime esenciale, duhet të kemi edhe opozitë të bashkohore, opozitë konstruktive e cila do të bashkëpunojë me qeverinë. Pa kemi opozita atill për momentin? Nuk kemi, për fatë keq, ne shofim se çka ndodhet. Opozita e shfrytëzon në çdo moment vetëm për të bloku procese dhe për ta nëzi punën qeverisë. Dhe këtu mendoj se nuk është vetëm faj ose përgjithësia vetëm të opozita, pare të gjithë është e vëmërues, opozita shqiptare është mjaft konstruktive sa e shofun. Po, të flasim edhe për opozitën shqiptare. Edhe një pjesë e madhe opinionit në Maqedoni, sillen një far, ka një far kompleksi që ta dëshmojnë vetë vetën si janë të pavarun dhe mendoj se duhet pa tjetë të asiluen qeverin për gjithë shka. Për gjithë rast, sikur ajo prallë popullore kure ka që ajo baba djalin të mbushë ujë dhe i ka rashu plak, thëtë pse, thëtë që mëse thej shtomën, po thëtë unë, ajo në s'kam shku, thëtë tash që ta mendojsh, edhe ne ashtu si të një nda qeveris, se kur cihet, pas ta e zvonë. Pas ta e zvonë, edhe ne e trajtojmë këtë qeveris si për me qenë qeveria e kalume, edhe për gjithë send i mëshëm shuplaka. Kjo kuptohet se është mirë, po kritika është e mirë, gjithësi mirë, po kritika du tjetë konstruktive, sepse kemi fjarë, kemi të bëjmë me një proces, me një ndryshim, i cili nuk është i zakonshë. Edhe mune kam thanë për para dhe ende e kam atë bindje se Zaive në fakt i ka bërë shërbim maqenisi, jo që e ka fitu një privilegj që punë të madhë është bërë kriministër. Se në pozitën të vishë kriministër në basë Gruevskit, nuk është në një qefi madhë. Sepse duhet vetëm ta, si kur e di Rama, kur duhet Tiranën ta pastrojt prej qioseve parë që e të ndërtesat, nuk ishte privilegj, duhet jape miliona euro për ta pastru qytetin, për ta rindërtu. Edhe Zaive është në atë pozitë, edhe pse kjo është pak ma e komplikume, vetëm shkupi 2014 për shemë, nëse duhet të kthehet në pozicionet pjesërisht, kushton miliona.
dhe nga ana tjetër dëmi politik është edhe më i madh. Dhe drejtësia është në këtë kontekst. Ne i pam atë grupin punus për reforma drejtësi. Unë tash nuk jam njohës shumë i madh, mirë po procesin sigurisht se mund ta përcjell. Ata pa nëse qeveria nuk e bën ashtu ne si i themi, ne nuk jemi të interesuar marrim pjesë këtu. Edhe dolën. A është puna më e lehtë që mund ta bësh? Edhe mendoj se prandaj them cilët janë pazarlloj, a ka pazarlloqe? Diçka. Sigurisht se ka pikuri të ka shumë persona të cilët janë në krye të VMR-s, mendoj në kryesinë e VMR-s që kanë edhe padi penale. Kanë akuza dhe mund të ketë pazarlloqe edhe në këtë drejtim që prania e VMR-s dhe gjoja në bashkëpunimi me jo. Me pushtetin për interesat të shtetit. Te VMR-u ne shohim një proces të kundërt. Kjo zakonisht ndodh ashtu në shtete të themi më normale, ku ata që janë që ju rrezikohet pozicioni ballafaqimi me ligjin, bëjnë kompromise që dhe shpëtojnë. Këtu mendoj se është bëhet e kundërta. Ata e sumën edhe më tepër që ta defaktorizojnë pushtetin, që ta delegitimojnë faktikisht me ende, domethënë përdoren këto floskule se që fitues të zgjedhjeve ka qenë vëmëruar jo Lesur Dëmoja, i kanë blerë deputetët, i kanë shitë kështu me radhë, dhe në këtë mënyrë përpiqen që ta politikisht ta ruajnë pozicionin e tyre që e kanë. Pa marrë parasysh drejtësinë, dhe drejtësinë tani ata e delegitimojnë, denigrojnë drejtësinë, thuaj se këta gjykatës që ka vu Lesur Dëmoja, në fakt janë gjykatës që ata e kanë emru, mirë pa ata e thënë këto gjykatës janë kriminelle, sepse tash ata janë kundër këtyre. Dhe këtu është problemi se nuk kemi sinqeritet. Dhe ne tani e thami Greqia është jo racionale, Serbia ne kanë, në fakt ne shohim se brenda Maqedonisë kemi faktorë të cilët punojnë kundër interesit të saj. Shqipëria ka pas një të situatën. Po erdhi momenti ku opozita shqiptare megjithatë e shtriu dorën dhe tha ok, mirë. Ata prap janë çdo njerëz, mirë, po procesi nuk e bllokon dhe Shqipëria tani mori. Këto vlerësime që thash unë se Shqipëria është lider nuk është vetëm percepcioni im, por edhe me njerëz që kam pas rast biseduar edhe nga edhe do të thonë njerëz nga Komisioni Evropian të afër që janë edhe me analistë tjerë. Dhe kjo është një bindje dhe unë e ndaj atë bindje se Shqipëria ka shkuar shumë përpara dhe është ndoshta bile përpara tjerëve. Pikrisht për shkak të asaj që opozita me sinqeritet u kthye në proces. Në Maqedoni kjo opozita u kthye, po jo me sinqeritet. Ajo u kthye vetëm që për t'i bë ndoshta opozicionin, mund dëshiroj të jem gabim, mirë po tani për tani kështu më duket se nuk ka sinqeritet, nuk ka pikuri. Edhe mendoj se edhe opinioni, edhe ne duhet të marrim pjesë në këtë proces. Se nuk mund të themi ne e votum qeverin, tani ne do rrim para në televizorit edhe vetëm dhe të me gjithë se nuk në përqen. Kjo nuk është, në flasim për situatë jo normale. Dhe me thonë, pas shpartalimit, pas osa që ndodhë ministë 7 pril, nuk mund të presim që gjithë shka mund të normalizohet, mund të normalizohet vetëm me masë të teknike të qeverisë. Duhet edhe pak edhe angazhime edhe nga një gjithë si shoqëri. Të doja pak edhe për opozitën shqiptare, zotë Emin, fillimisht faktori politik shqiptar. Ju keni shumë shkrime në këtë drejtim. I sqaroni bukur mirë aty arsyet pse jemi, ku jemi, qysh jemi, tek jemi. Në gjitha të për momentin, rolin e opozitës shqiptare, a ka nevoj qytetari shqiptar për një opozit më të konsoliduar, apo për një pozit, le themi, më të shtuar në numra në qeveri, sepse dy të ditëve të fundit, përveç temës aktuale apo emri, kontesti me emrin me palën greke, antarësimi në NATO e tjere tjere, doli në shesh në si përfaqe dhe interesimi i dy besave për qenë pjesë e qeverisë, ka shi një prononcimi të kryeministrit para dy muajsh se në prill, në fund prillit, pritet rikonstruim. Tani, për çfar kanë nevojë shqiptarët në Maqedoni? Për një shumicë më të madhe të shqiptarëve në pozitë apo për një opozitë më të konsoliduar? Ku jemi në këtë rrugë? Po teorikisht edhe praktikisht opozita është pushteti moral i një populli, është opozita. Edhe tani se çfarë pushteti moral është kjo opozitë që kemi ne, është çështje që mbetet ta bisedojmë. Por bindja ime është që
Maqedoni ka kohë që është kuptu gabimisht beteja politike, për faktin që këtu nuk ka shumë luks hapsirë për shumë opsione, për shumë ideologji, për shumë... Ne jemi një popull atë sa jemi dhe beteja politike është e reduktuar brenda këtyre parametrave që i zhvillojmë, më thonë për avancimin e këtyre drejtave të munguara, për integrimin e këtyre drejtave me dokumente në kushtetutë e kështu më radhë. Dhe për nënën tjetër, kjo lufta politike që zhvillohet në teren, krijohet përshtypja se ku ne jemi një popull të më disa milionesh dhe tani kanë mbetë çështje të hapura. Pra është një, për mendimin tim, është një luftë politike pa kuptim, e pa dobishme, e pa objektive, dhe kjo u dëshmu, mendoj u dëshmu në, sepse retorika politike është opozitare, nga njëherë veprimet janë tira, shtu, dhe vetë opinioni publik krijon nga njëherë lejthitje, sepse para dite e kritikon pushtetin, pas dite ullet dhe ullet dhe hetë qështja bërë në poste. Pra, kemi dëvojmë me një mensi ma shumë, po them politike, sepse me shiku kështu teorikisht dhe burimisht, gjitha këto veprime apo lëvizje politike që i kemi janë derivate të përveç besës që doli tani, që po thotë se jam kështu originale si subjekt, që i pa dalën prej. Pra duhet them, ja, përshemot kjo lëvizja, kjo aliansa për shqiptarët përshemot, pritej që ajo të paka shumë të definohet si një opcion lider, opcion që do të jetë zëj opozitarizmi shqiptarë. Mirë po si lukur e humbi rrugën, mëndë e humbi vetën në rrugë dikun dhe lufta për pushtet dhe ambicjet për të godit pushtetin nuk ishin gjithmonë në koordinata, dhe më thamë, ishte një parti që fillimin e kishtet mirë, pastaj filloj goditje nga brenda dhe përfundoj ati ku përfundoj. Dua ta përfundoj edhe unë që të them që veprimi opozitar në Maqedoni vuan për shumë dopsive dhe dopsia kryesore është aje që e thash, që është kuptu shumë gabimisht lufta me konkurentin kryesor, sepse nga një herë ne jemi dëshmitar që ma shumë është luftu partia shqiptarën për shtetë, se sa ajo tjetra. Dhe këtu, pas të jenë kriju këtë dubiozat dhe pas të ajo ka kostën e vetë në zjedje. Nuk mund është të përpëndosh të mash vota, në kohën kër njërën kam e kjerën për shtetit dhe në pozitë. Pra, është një kulturë politike, dhe të shahone e pa kristalizume, që opozita ende nuk ja ka... se temi nuk e ka zhjith problemin një vetë vetën si veprim autonom politik. Zotë Albert, sa rikonstruimi qeveris eventual nëse ndodhë me shtimin e numrit e deputetve dhe shtimin e shumicës parlamentare me partitë vogla shqiptare, do t'i kontribuon të procesit apo do t'i kontribuon të vetë partive politike për interesa partijake? Aja... Pika e dobët për subjektet politike shqiptare jashtë qeverisë është orientimi euroatlantik i kësaj qeverie dhe ajë narrativi që li përdoret engushton hapsiren e veprimit opozitar. Edhe unë mendoj se kjo është një fazë transitore. Ju thatë cilët janë nevojat e qytetarëve shqiptarë. Nevojat e qytetarëve shqiptarë, në fakt, gjdo qytetarë shqiptarë, kër e voton një subjekt politik, e voton që ajë ndryshoj politika. Qëtë pjeset qeverisë, po edhe politikë bërje ka normat e veta. Nuk është pjesmarja në qeveri qëllim në veti. Është mehanizm, është tool, si i thojnë... Mjetë për të përdorë, për të zbatu politika tuja, po nuk është qëllim në veti. Nuk është qëllim final i subjekteve politike shqiptare, po edhe qerve tjenë qeveri. Po jenë për të bë politika. Unë jam i bindët se kjo është fazë transitore, gjithsesi se do të ketë një sqarim të pozitës, të pozitave të dy palve, cilët që në pozitë dhe në opozitë, sigurisht se pjesmarja në qeveri i ka përparësit e veta, po i ka edhe dopsit e veta, ju bëndi ma për gjdo mos sukses qeveris, edhe funksionimit, edhe
verifikimit rolit tuaj në atë qeveri, ju keni dame, dame politike. Tash, unë mendoj, ka kosta. Unë mendoj se do të ketë një kompeticion edhe mbrenda qeveris, se kush do t'i përfitoj ato, kush do t'i ketë ato përfitime politike për te kalimin e disa qështjive. Ne pam një, si thuisht, një konkurencë, që kemi pa ma para edhe për qështje një ligjit të gjuve. Kishte kompeticion të partnerve se kush është ma meritor për sjelljen e atij ligji. Me zgjerimin e shumicës, mund të teknikisht do të ketë ma lehtë qeveria për shkak numrave në parlament, se tash kanë një e kanë problem teknik, sigurojnë shumicë edhe për votim. Kur do të jenë pjesëmarrës më shumë, më renda se cili prej tyre do të tentoj mundet ma pak të punoj e ma shumë të përvecoj rezultate prej asaj cilën do të bënë qeveria, po realisht, nëse opozita konsolidohet ashtu si që duhet, do tjetë teren shumë ma i lirë në opozit, do me thonë, komoditetit do tjetë shumë ma i madhë në opozit, ku do tjetë ma pak subjekte politike, se sa në qeveri ku do tjetë ma shumë subjekte politike, ka sa do tjetë në kompeticion edhe njëri me qetrin, edhe me opozitin. Ashtu që mendoj se me një veprim të organizum të mirë, me një sqarim ose kthjellim të vizioneve politike, do tjetë një luftë shumë interesante edhe do tjetë fitim prusi për qytetarët, se ne sa ma opozit të organizum e kemi, sa ma opozit si qelet kemi, mendoj se edhe ajo hapsira manevruse e partive në pushtet është ma e vogël, e gjithsesi thash, ato gjithë partit Shqiptare në pushtet tash e kanë një kompeticion edhe me partinë më të madhe në pushtet Zaevit, ashtu që ai kompeticion do të vazhdoj. Uroj për të mirën gjithë qytetarëve që kjo qeveri ato qëllimet që i ka përcaktuar ti për mbush, që ne vetë na përvicohet kualiteti jetës. Po subjektet politike gjithsesi kanë interesa edhe të veta grupore. Sa faktorizohet politika shqiptare me përfshirjen e më tepër partive shqiptare në qeveri? Kush përfiton? Zaev, si kryeministër, politika shqiptare, partive politike? Unë mendoj se gjithë pjesëmarrësit në qeveri përfitojnë nga jo punë, nuk përfiton vetëm Zaev, po përfitojnë edhe ato cilët hynë në qeveri nga se u mundësohet tash në fazën, në modelin ma ideal, ose ma naif, që ti implementojnë politikat e vete me pjesëmarrjen në qeveri, ne e shohim që ato pazarlloqet dhe matematikat jo shumë ma dobta se sa që do të ishin një vjet më parë, se realiteti është i tillë, po gjithsesi ka një tendencë të ne që partitë cilët janë në pushtet, ka një kapacitet më të madh për të zhvillu rjetin e vete, dhe mendoj se ajo është një prej intereseve dhe një prej qëllimeve të pjesëmarrjes në pushtet, por mendoj se, si të ishë, do tjetë kalabalok ma i madhë në flasjet e për subjekte politike shqiptare mbrenda qeveris, ashtu që do tjetë komoditeti shumë ma i madhë edhe në opozit për organizim politik. Tash ne mundet nga nga tjetër opozita e ka maran, se është në opozit, mundet komunet cilet menagjohen prej partive opozitare, do të kenë maran. Por nga aspekti politik, realisht e kanë ma lehtë, se çdo gabim që në banë qeveria, ato do të asulmojnë, a nuk jam përgjegjës për mos sukseset, edhe nga ana tjetër, mendoj se edhe i qëndrimi konstruktiv për reformat, nuk do nënkuptoj qëndrim konstruktiv për çdo ndryshim ligjor, se çdo ndryshim ligjor, ma qeni, nuk është i lidhët me reformat edhe me integrimit e Euroatlantike, po është i lidhët edhe me interesat grupore të partive politike. Sigurisht. Të t'i vejnë, që anë ndonë në këtë vejnë? Se sa herë qeveria në duket shumë, zgjerimi i qeveri shumë afër, në tërë edhe shumë larkë. Po, dhe se të partijë shqiptare është shumë interesante, në fakt, ma interesante se të partijë Macedonëse, për asyje se egziston problemi i profilizimit të partijëve shqiptare, për asyje se shqiptare si komunitet e kanë qëllimin qëllimet të themi strategjike i kanë më të definume, më qartë të definume, edhe nuk ka shumë hapsir për të themi diversitet dhe profilizim të partive. Ne kishim në fillim të viteve 90-a, kër ishte PPD-ja, PDSH-ja, atë populore, po, kishte, ende nuk ishin gjërat ashtë qartë të definume, dhe kishim të themi një farë rivaliteti, dhe kishtë një farë dalimin dërmi tyre dhe partive. Tërfo, me kalimin e kohë, sidomos pas marveshës të Ohrit, kur
faktikisht interesat ose qëllimet strategjike u vënë në binar, sepse marrëveshja e Ohrit faktikisht definoi shumë qartë të gjitha këto interesa, tani Partia Shqiptare nuk di se çka të bëjë. Sepse të gjitha duhet luftojnë për integrimin shqiptar në sistem, punësime në institucione, integrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian, nuk ka kurfar dallimi. Interesi i shqiptarëve dhe interesi i maqinisë të shkojë ka me vlerat të jetë kompatibël me vlerat evropiane dhe nuk mbetet shumë hapësirë për diçka të ndryshme. Dhe gara zhvillohet rreth asaj se kush është më i miri në implementimin e këtyre qëllimeve strategjike dhe jo kush ka ide më të ndryshme. Kuptohet se ka hapësirë për ide, mirë, po ne nuk shohim se ka ndonjë ide shumë të madhe. Vlerësimin e minit për profilet të këtyre partive, mendoj se është shumë i sakt, sepse kishte ambicie të partive më të reja, sidomos Aliancës, që edhe pse nuk është parti kriteri, sepse është, do të thonë, është një fraksion, të themi, i PDS-s, mirë po u profilizua mjaft dhe kishte shanse të mbuloj një hapësirë. Mirë, po me kalimin e kohës për arsye X, që tani s'kemi kohë të diskutojmë, ata e humbën këtë pozicion. Besa u paraqit si parti ndoshta originale pas shumë kohësh, si parti nga poshtë, të themi. Mirë, po ja e pamë se edhe ata nuk ishin kondicion që të zhvillohen në një drejtim, po filluan të u kthyn ndaj njëri tjetrit, brenda në parti dhe e pamë se çka ndodhi, tani kemi dy besa, nuk e dim cila është dhe cila nuk është. Dhe kjo e bën pozicionin e shqiptarëve më të dobët në fakt. Dhe mund të them se ne si komunitet kemi fat që qeveri në udhëheq një zaef i cili duket njëri i sinqert dhe i ndershëm dhe nuk e shfryzon këtë ndarje të partive shqiptare siç ndodhte me qeverinë e kaluame, e cila bante faktikisht kushtëzime dhe i shtynë të partijë shqiptare që të ulin çmimin që të jenë në qeveri me te. Aje nuk e bënë këtë, s'pak ashtu mu më duket, shpresoj që nuk e kam gabim, dhe kjo ndështë është rrethana me mirë. Asa i përket zirimit të se sa është tani e dobishme, pas kësa që e thashë se nuk ka ndonjë ndërgjë madhë, unë nuk shosë që është një problemi madhë nëse ka më shumë parti shqiptare në koalicion, mirë po gjithashtu nuk është mirë që të mos këtë asë një në opozitë. E pyti është se kush, Aliancu deklaru se ata nuk do të hynë në këtë qeveri, dhe mirë po ata i kanë tani 2 ose 3, se di në fakt 2 se jeni është me 2 deputet është problem. 3 me 2. Po, me Besa ka 3 me 2, Aliancu ka 2. Aliancu ka 2, njeni është në koalicion. Fadil, jo, Vesel Mehmeti që është. Me 2 deputet. Ama nuk mund është opozit jesh me 2 deputet, nëse kje është du të bashkëndimi vëmëron, a nuk shë se ata mund të shkërnë vëmëron, dhe tjetë problem, po një kështë dhe tjetë edhe shansë për atë partijet që dhe përcaktohet tjetë opozit, me kusht që tjetë pozit konstruktive si që ishte dheri tani, sepse tani ne e pamë që edhe Aliancë dhe Besa e përkrahë ligjin, edhe disa ligjin vetëm për gjuën, që është mende se këto fitojnë para në svitë opinionit dhe nuk humbin. Se si do të vazhdojnë mande, mbetet të shifet, po tu ka hapsirë për të bisedu, ndështë duhet të bisedu më tepër. Duhet një debati veçanë për këto, sigurisht. Dhe pak si këshilla konstruktive se si, sepse ne kemi nevoj për opozitë. Pa më prasuj se, ja, qëllimet strategjike i kemi të definume, po me gjithate ka hapsirë për opozitë konstruktive. Ka hapsirë edhe për një drejtim cili shumë pak të shtjellohet në shqiptarët edhe të subjektet politikë. Me intenzivimin e integrimeve euroatlantike, subjektet politike shqiptarët kemë përgjegjësi që edhe pjesën shqiptare edhe të administratës edhe të biznesit edhe shoqërisë të bëjmë pjesë të integrimeve euroatlantike. Mos ndodhe që integrimet euroatlantike, se ne shkak të punës që e bëjmë e shofim kush është më shumë e angazhuar në proceset e integrimeve, e përshtatjes të aki komunitere, e negociateve, më dhënë, shqiptarët duhet të një pjesë aktive, jo të individualizohet me një ose dy person, po edhe mbrenda dikasterve, në ato departementet që do zgjerohen, si që intensifikohet
procesi i negociatave me Union Evropian, ashtu edhe ato dikastere do zmadhohen, që mos në ndodhë ne që edhe 2025-në si komunitet shqiptarët bëjmë i pjesë Union Evropian, a ne shqiptarët mos dimë se çka ka ndodhë në gjatë atit procesit të integrimit në Union Evropian e NATO. Ashtu që mendoj se ato do të kene edhe vëmendjen tonë, edhe komentet tona, po edhe vërejtje tona në lidhur edhe me atë proces. Jo vetëm përfaqësimi adekuat, po përfaqësimi kualitativ edhe përfshirja shqiptarëve në gjithë proceset integruse me ekspert, cilët jesë si ka. Ndodhi, vetëm votojnë. Pa. Unë do doja dhe mendimin e zotit të mim, po për fatë keq nuk kam kohë edhe një minutë, jemi para edicionit lajmeve, do më dënoj nesër kryeredaktorja, për opozitën... Nuk e lejeni me dënua. Ja. Për opozitën sigurisht, për zgjerimin e qeverisë. Vazhdojmë me shkrujmë ato. Po, pa tjetër, do të kemi edhe debatit të tjera. Unë ju falenderoj për pranin tuaj sante, besoj që dhamë, sa do pak kontribut dhe me opinionet tuaja, do indimoni edhe qeverisë, që të reflekton në të ardhmen për të çuar proceset për para. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, shihemi në argumentin e radhës. Juve ju lënë shoqëri me edicionin e fundit të lajmeve këtu në TVM2. Mirëmbëqes.